t'ju thënë unë që po kjo është fajim, për mua janë arsye për t'ju thënë juve që po, për pjekjet e mija dhe tonat po funksionojnë. Sepse për ndryshe për çfarë kemi bërë në reformën drejtësi. Unë nuk hynë rastet individuale, rastet individuale janë rastet individuale, deri kur fajësia të vërtetohet nga gjykata, çdo kush është i pafajshëm, por kjo është çështje e individëve, s'është çështje ime. Çështja ime është t'ju them juve që nëse drejtësia sot dhe nëse prokuroria speciale po jep shenja të qarta që nuk shef majtas djathtas, unë jam krenar për këtë. Dhe nga ana tjetër, t'ju them juve se po, përgjithësia është individuale. Shumë individuale, madje. Çdo kush që merr një detyrë zgjidhet për një mijë e një arsye, të cilat nuk bien si arsye në momentin kur ai ose ajo gjenden në faj. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.